Modelet e suksesit kur personazhet kanë arritur shumë në jetë janë vërtet të pafund, por ato rastet kur ata ja kanë dalë me punë, vullnet dhe përkushtim janë realisht të veçanta dhe një shembull për të ndjekur. I tillë është edhe rasti i Elton Merajt, i cili ka ngritur një biznes me gjithë forcat, përkushtimin edhe dedikimin e dur. Përshëndetje Elton. Përshëndetje. Doja ta nisem nga fillimet tuaja, se si nisi kjo ide për këtë sipërmarrje? Që i vogël, shtëpia ime ka qenë vetëm e hekra. E thoni, kam dashur shumë. Duke qenë se kishte babi makina aty, makina pjesët e vjetra, unë atë e mërësh atje rrugulluar, të u marrë me ta. Edhe duke ponu, duke u marrë me hekrat, pas të vendosa shkoj këtë gjagji. Gjagji ka ponu si një elektraut me vite, si një elektraut i mirë, edhe pas taj më vonë shkova në Itali. Në Itali akoma heca me një hapë tjetër, fitova një kulturë pune tjetër, ndryshe me bendin ku jemi. Edhe punova me një pronar shumë të mirë, mora parasysh që duhet me punu në bendin tim, mora gjitha forcat edhe erdha, fillova këtu. Në cilin vit? Rreth vitin 2000. Fillova këtu me qira, duke punu, me orët zgjatura, me shumë përkushtim, i pandaluar vetëm punë. Bleva vendin, ndërtova dhe vazhdoj të ndërtoj. Cili ka qenë suporti juaj më i madh? Familja, përveç vllajt, që kisha, ishte i vogël, me ka ndihmuar shumë, edhe familja dinte, vetëm se nuk jam 16 orë në shtëpi. 16 orë? 16 orë në punë gjithkohë. Edhe duke qenë që ju kam përkushtu punës shumë, jam sot tu po jam. Me punë arrijë çdo gjë. Sa e vështirë ka qenë për juve pasi keni qenë dhe në hapat e parë të kësaj sipërmarrjeje? Çdo gjë ka qenë e vështirë, po duke qenë e vështirë më e fortë jam bë. Cili ka qenë momenti më delikat për juve kur keni menduar që okay, kaq që jam dhe s'mund të vazhdoj më shumë? Asnjëherë s'e kam thënë këtë, s'e kam pranuar vetes, nuk vazhdoj asnjëherë, por vetëm keq e kam parë një herë kur mu djeg servisi. Që shkova në zero, edhe vazhdova prapë nga e para. Është djegur i gjithë? I gjithë i servisi, rranë mori flakë. Edhe më desh me fillu nga e para. Cila ka qënë pika juaj me fort që kini konkuruar në treg? Për kushtim, cilëci, koreksi. Aktualirë, cili është synimi juaj i radhës? Shtyria, ndërkombëtare. Deri tani jemi shumë të kënaqur edhe pika që jemi në gjithë Shqipërinë, i japim support, i trajnojmë dhe me të huaj gjithë pikat që kemi neve. Po marrëdhënia me stafin, bashkëpunimi? Stafin janë bo gjithë profesionista me përkushtimin tim maksimum. Sepse nuk me vjen të trajnuar nga askundi. I marrë pas të qëtikat, pas një trajnim, pas gjë, i marrë zero edhe i rrisë tu me profesionin tim që ka. Me eksperiencën time shumë vitesh, i bëj të ndjehem mirë me punën. E bëjmë si një familje këtu. Nuk është se unë jam shefi edhe unë jam shumë i thjeshtë. Jam punëtor si ata. Jam i punës, ai punon punë. Ky që jam dhe tani. Unë shkoj tani punoj me të. Aktualisht cili është synimi juaj i radhës? Shtrirje dokumentare. Tani jam në gjithë Shqipërinë për momentin. Jemi lider me lidhje me impiantet e gazit, ofrojmë certifikata, i japim support, i trajnojmë dhe me të huaj gjithë pikat që kemi neve. Këshilla juaj për të rinjt? Këshilla ime për të rinjt është të përkushtohen këtu pra në vendin e vet. Kam shumë gëzim që rinia të eci, të ndjeki hapat e kohës, të ndjeki të eci drejt Europës. Nësë të kemi nevoj që kemi në Europë, Europa të vjeri këtu ke neve. A jeni një support për këta të rinjt nëse dikush vjen të roket në derën të në shumë knesi. Do i ndimonit. Faleminderit për intervistën dhe të gjitha këshillat që ndatë me neve. Faleminderit ju.